videoklipet më të mirë të këngës popullore për meshkuj. 3 nominime edhe në këtë kategori. Presim e njërë të shojmë në ekran se cilët janë ata. Që do të lexon Anita patjetër është. Shohim cili nga këta djelmosha. Është Hysni Klinaku. Për këngën të Hysni Klinaku. Të presim Hysni dhe të urojmë për këtë çmim. Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve kolegë, e përshëndes orkestrin Morena, sepse kemi dalë bashkë me ta në klip. Ziko TV-s i uroj një vjetorin e punës, e i falenderoj mas shumë të jurin. Falenderoj shumë. Atën mi shëndëruar, mirëmbrëma, Hysni mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zoj mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Si po ju duket organizimit e piju të kusht spektaklit Gjurma Showers 2010? Pritja ishte mirë, ne rastisht të ndalëm veturën atje lartë, por limuzina na priti edhe më duk organizimi mirë. Ju jep një emocion kjo ecje në për defilimin e kuq? Po, natyrisht. Edhe për mua është hera e parë, edhe ishte një emocion në veçantë. Faleminderit shumë, ju urojmë çast e kanë qenë. Suksese juve. Për fituesin e natës garuese dhe finalet të zhanrit popullore. Që fiton Hysni Klinaku me këngën Do të vi. Ftojmë Hysni Klinaku në skemë për ta marrë certifikatën dhe statuën. E falenderoj Ziko TV-n sepse për na shpërblen 2 herë. E kanë marrë një shpërbërim edhe gjatë festivalit, gjatë verës. Tani do e marrëm edhe këtë trofejnë, falenderoj shumë. Uroj kolegët të nderuar të gjithë për çmimet, e uroj për spektaklin në Gjurma Show, ndërsa përshëndes të gjithë juve, falenderoj. Faleminderit shumë. Faleminderit zotëri Hysni. Atëherë, ftoj, 2 këngëtaret mrekullueshme, janë si motra, e kanë emrin e përbashkët, po edhe ngjyrën e përbashkët, vetëm kuptime në gjuhë ndryshme. Atëherë, nuk janë motrat Mustafa, janë motrat Jorgovani, Djolca dhe Violeta. Ka një çmim për ju, Best Hamburger. Best Hamburger për motrat Violeta. Si jam kone njëftume, unë jam marrë mu knaqë sonte edhe Vjolca. Vjolca dhe Violeta. Vjolca dhe Violeta për ndrysha e... O Bigi, kime më pa mu, mas një mujë që shko mu po. Motër, mos ja bo kotë si unë e ty, vetëm doktori me që atje, kërkush Jo, tjetër. faleminderit. Se për ndryshe, ne lese bukën edhe këto misafir t'i kishim hongër kreç. Kështë kopë. Përshëndetje gjithve? E dashur, s'ke qene njoftume? Jo. Ju dhe të ndani çmimin popullor. Normal, ajo në takon. Jo. Përshëndetje edhe në emnin tim. Me të vërtet s'kemi qenë pregadituna, po s'ka lidhje. Është kënaqësi dhe privilegje edhe për neve, pra me nda këtë çmim. Faleminderit shumë. Okej, atëherë, ndjekim interpretimet? Çmimi popullore. Çmimi popullore shkon... Prit. Ju, si këngëtarët popullores, kujt ja kishit dhënë? Mos e këshirë rizikoja kujt ja ka dhënë. Kujt ja kishit dhënë ju? Unë të gjithve. Sa modest unë gjithve. Unë A kërejt sopa dojni mu bo, shuj? Si jam e nominume, për e kësha dhënë vetit. Që leo që ka dhënë, që ashtu, bravo, maj mire jam. Bravo, Violet. Atëherë, ndajni. Çmimi popullore shkon për
Hysni Klinaku. Përshëndetje për gjithë juve, një falenderim i veçantë për zhurmën, për Ziko TV-n, për kretë filialat që a i ka Ziko kompanije tjera, po na bën mundi shumë mirë edhe po na vlerëson punën tonë. E përshëndes konkretisht tek shkruesin Milajm Islami, ndërsa për muzike, për interpretime kretë tjera të jam kujdes vetë, po kësaj radhe, ky vlerësim për mua është i veçantë, më kam vlerësu edhe herë tjera Ziko TV, po është i veçantë sepse këtë këngë e kam zgjedhë si këngën më të mirë ndashta gjatë gjithë karrierës. Arsyeja është se e para herë që në piano gjendet vajza ime Lumbardha Klinaku, që përshëndes që sot është me mua. Faleminderit shumë, gjithëve ju dëshiroj suksese. Faleminderit. Faleminderit Urinë edhe juve.